Zyrtarët policor të Gostivarit të enjtë rrethorës 15:40 minuta me urdhër të gjykatës kanë ndaluar 37 vjeçarin me inicialet EA nga Gostivari, për të cilin është lëshuar urdhër arrest për vuajtje të dënimit me 5 vite burg për veprën penale grabitje, e dënueshme në bazë dënimi 237 të kodit penal. Me njëherë pas kësaj, EA është dorëzuar në burgun Idrizov në Shkup për vuajtje të dënimit. Dje rrethorës 14 në rrugën 188 në Tetov, zyrtar policor të sektorit për punë të brendshme Tetov kanë privuar nga liria 45 vjeçarin me inicialet HK nga Reçica e vogël nga Tetova, pasi që gjatë kontrollit në automjetin e tij të tipit Porsche me targa regjistrimi të Tetovës, i është gjetur dhe konfiskuar kokainë. I njëjti është ndaluar në stacionin policor të Tetovës dhe pas dokumentimit të plotë të rastit, do të përpilohet raport përkatës. Zyrtarët policor të sektorit për punë të brendshme Tetov, dje rrethorës 14 në rrugën 168 në Tetov, kanë privuar nga liria 46 vjeçarin me inicialet IA nga Reçica e vogël e Tetovës, i cili ka sulmuar fizikisht pjestarin e policisë derisa kryente veprime zyrtare. IA është ndaluar në stacionin policor të Tetovës për procedim të mëtutjeshëm dhe kundër tij të përgatitet kallëzim përkatës. 25 vjeçaria, banore i një fshati të Gostivarit, dje në orën 16 në sektorin për punë të brendshme Tetov, ka raportuar se rrethorës 12:20 minuta është sulmuar fizikisht nga personi me inicialet SS, 28 vjeç, të cilin e kishte të njohur, po merren masa për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit.